muzika është... Miria po ndëgjon? Nuk po ndëgjon, kështu që jemi transparent deri më tani. Na jemi po na dëgjon mira, po? Po. Shprehia e partnerit në mëngjes, na jemi. Shprehia e partnerit në mëngjes? Më të thonë drejtën, në e kujdesshme, në asnjë mënyrë mos më pengu mu. Na, kurse pjesa ime, unë jam në mëngjes kogja një njëri që i zon krejt edhe kogja pengoj. Ta që i pedini, te banjo, te këtu, ose në... Okej. Okay. Qka i shka këto nervoz partnerit tëndë? Sidomos mos koncentrimi në ato që e thotë. Qka i regulon disponimit partnerit pas një debati apo ditëve të vështira? Absolutisht, Mihria e ka shumë në qef me i thonë të dua, dhe unë i kam të regu një herë që i kam thonë, unë në fillim të kam thonë dua, nëse ka ndryshime, kam e t'informu. Po, frika më e madhe e partnerit? Frika më e madhe e partnerit, absolutisht, mos për në ndodhë diqka mua, platorit, tash edhe tringës. Ëndra e paralizuar e partnerit tënd, Naim? Mendoj që ka po, do më thonë se do të themi në ëndër e paralizuar, Miria ka pas një shansë në vitin 1996, me ba një kongë për atër mediumin në Gjerman shumë të njohur Viva, e që për gjëra gogja në kështu koti nuk është realizu. Mendoj që ndoj tjetër ndër okay. E logarit të paralizuar. Vazhdoj me Mirien, hiqja kufjen të lutem besfort edhe vënoja Naimit. Deri tani a kënë dëgju diçka Miri? Jo, kur gjë heq. Ku okay, me ndëgju që... Super. A të pëlqej muzika? Po, e mirë ka qenë shumë. Shumë ka qenë muzika fort. Po, a i dashër. Do me thonë pyetje tjetë njëta. Apo? Apo në gjënë? Sa njemi të sakë, okej? Okay, vetëm përdoj me vërtitu tash. Sa njemi unë edhe po. Naime. A jemi gati Naima, apo do gjënë diqka? Ja, ta garantoj që s'ni këtë. Super. Por në? Okej, okay, shprehia e partnerit të në mëngjes. Direkt në banja, mu pastru, mi kry. Ritualet e përdishmëris. Ok. Qëka ishka këto nervoz partnerit tëndë? Nervoz? Mos saktësia në gjana të rëndomta ose në pun. Po mirë, qëka ja regulon disponimin partnerit pas një debati apo dit të vështirë? Kërkim falja? Frika më e madhe e partnerit? Nuk di që na imi ka frik. Ska frik. Na i fobi, na i frik s'ka? A, frik aeroplan, po. Fluturimin, po. Fluturimin, para me ndohet. Fluturimin, po, ka fobi. Ta shkëto, ti me që i bën? Që shpja e frikën të? Në shiko, na imi ka fobi prej aeroplanit, fluturimit, por nuk në alet asë një are. Do me thonë, pregaditet psikikisht, lufton, ja, një avë dit para se me unis. Një avë për para, gjithë si duhet dhe kjo. Një avë dit për para, do me thonë, e ka ato ku po s'ke mujtë asë ti me bukin ndërhyrje, ndështë ta për mja letu pak. Ja, kam provu, po e nuk kam diku kur gjo. Nuk ka po e kot. E kot, po. Po, është vërte, po e kot. Ëndra e pa realizuar e partnerit tëndë? Ëndra pa realizuar, nuk i diqka me thonë. A ka diqka që ndështë ta i ka met, kështu... Në gjysë nuk i ka mbet, po në shtapse nuk i ka studiu për mjekësi, ka përfundu, ka diplomu, po nuk i ka ushtru qatë profesion. Mendoj. Okej, na imit mundë shëndirisht, mja e kë kufjet. Po, a kemi qenë të sakë, ajo? A kemi qenë heqa heqë? Që vetëm të shikojmë, a e ka dhonë përgjigjën e sakt Naimi. Cile ka qenë ëndra jote e paralizume? Ëndra e me paralizume? Po, nuk e denë. Diçka, veç këthehu në kohë, shumë vite më për para, para luftëse.